familja është bërthama e shoqërisë. Është mburoja fundi një kampi. Nëse prishet familja, nuk ka më as këmbë dhe as civilizim. Por sot ne po na e shesin sikur civilizimi është kjo, barazia gjinore, kjo se çka ndodhi. Votimi masivisht i projekt ligjit nga deputetët, njerëzit më të përzgjedhur të popullit shqiptar. Problemi është se këtu ke ne nuk bën shumë dallim vota shqiptarëve. Zgjedh është paracaktuar se kush do zgjidhet, se kush do futet aty. Dhe njerëzit sot janë të trembur. Dikush nuk flet për një arsye apo një tjetrën, dhe ato që janë në parlament nuk janë përfaqësuesit tanë. Njerëzit e ndershëm janë këto që dalin këtu në shesh. Ata nuk e meritojnë. Çfarë të bëri ty sot që dalësh? Për mbrojt drejtat time, drejtat familjes time, të fëmijëve të mi, që si të që të vi puna, nesër pas nesër, paktën unë them që unë mundohem për diçka. A është kjo, le të themi, hallka e fundit për ta shkatruar njerëzimin, shoqërinë, jo vetëm Shqipëri, por mbar botën? Si kjo është një agjendë që po e shohim në shumë vende të botës. Pa diskutim që është, në qoftë se shtuhet familja, shtuhet morali, atëherë ne jemi vetëm me gërsira, nuk ka më civilizim. Thjesht ata që janë paria, që sundojnë botën, ato duan na sundojnë në këtë mënyrë. Është kjo e vërtetë sikur kjo është një nga kushtet që ne të futemi në Europë? Jo, nuk besoj. Përderisa 21 shtetet anëtare të BE-s nuk e kanë miratuar këtë gjë, atëherë nuk është kusht. Për çfarë arsye ne po shkojmë disa hapa para tyre? Nuk është se ne po shkojmë disa hapa para tyre. Fatkeqësisht ne jemi të vegjël dhe ne na komandojnë kollaj të tjerët. Duke qenë se jemi vend i vogël, e kanë më të lehtë me bë eksperimente sociale. A keni ju një mesazh për shqiptarët e thjeshtë, të denj, punëtor dhe familjar që ndoshta nuk arrin ta kuptojnë këtë gjë se çka po ndodh për 1001 arsye? Po. O shqiptar, ka ardhur momenti zgjoni, se me të vërtet pika ka shkuar në palc.